A e dini se çdo natë që flini në një shtrat të papërshtatshëm, po ndikoni negativisht shëndetin, trupin, frymëmarrjen, madje edhe lëkurën? Që nga sot, të gjitha këto shqetësime marrin fund. Ndjeni fuqinë qetësuese dhe shëruese të natyrës të pasuruar me propolis blete, një nga përbërësit mbrojtës më të fuqishëm të natyrës, në shtresën e re Dormeo Propolis. Për mijëra vite, trajtimi me propolis ka qenë sekreti i çmuar i natyrës për mbrojtjen e sistemit imunitar. I pasur me antioksidantë të fuqishëm dhe lëndë ushqyes thelbësor, ai është përdorur në mjekësinë tradicionale për të luftuar bakteret, mikrobet dhe inflamacionin. Transformoni krevatin pa ndërruar dyshekun. Shtresa Propolis tani me 60% ulje nga 11.990 lek, vetëm për 4.790 lek. Nxitoni. Ejani në Dormeo, aty ku blini, kurseni dhe merrni në shtëpi cilësinë që meritoni. Për herë të parë ju ftojmë të përjetoni koleksionin ekskluziv dhe të limituar Propolis nga Dormeo, një shtresë 5 cm e pasur me trajtim 100% propolis e krijuar për t'ju mbështjellë çdo natë në prekjen e butë dhe përkujdesjen e natyrës. Bërthama e saj është krijuar me kujdes nga 5 cm sfungjer cilësor, 3 cm sfungjer PU, një material i veçantë, çka ofron stabilitet dhe qëndrueshmëri, duke e bërë shtresën më të rehatshme dhe afatgjatë, ndërsa 2 cm Memory Foam Premium, sfungjer i gjeneratës së fundit, i cili përshtatet me formën e trupit tuaj, duke ulur presionin dhe duke relaksuar muskujt tuaj. Falë përshtatshmërisë superiore të shtresës Memory dhe asaj PU të përmirësuar me trajtim Propolis, kjo shtresë e avancuar mbështet butësisht trupin tuaj, rreshton shtyllën kurrizore dhe lehtëson pikat e presionit në mënyrë që të shijoni një gjumë më të thellë, më të qetë dhe pa dhimbje çdo natë. Dhe kjo nuk është e gjitha. Sistemi inovativ 3D Air Mesh e mban gjumin tuaj të freskët, të pastër dhe pa alergji. Dizajni me dy anë ju jep dy opsione rehatie në një shtresë të vetme. Mbulesa hiqet dhe lahet lehtësisht, duke siguruar pastërti dhe higjienë maksimale në çdo moment. Dizajni unik me dy anë ju jep luksin të zgjidhni. Nëse preferoni një sipërfaqe pak më të fortë, mjafton ta ktheni në anën mbështetëse të sfungjerit PU, që përshtatet me trupin tuaj, ose nëse dëshironi butësi të vërtetë, zgjidhni anën memory për relaksim të plotë. Transformoni krevatin pa ndërruar dyshekun. Shtresa Propolis tani me 60% ulje nga 11.990 lek, vetëm për 4.790 lek për përmasën 70 me 190 cm. Komoditet ekstra, ndjesi e butë dhe relaks total çdo natë. Nxitoni, ofertat janë të kufizuara. Telefononi tani, vizitoni dormeo.al ose ejani në dyqanet tona.